I kamomilit, ja për çfarë probleme shëndetësore mund ta përdorni. Ndoshta nuk e dini, por nga kamomili ka dobi të shumëfishta për shëndetin tuaj. Përdoret kundër dhimbjeve dhe shtrëngimeve, inflamacioneve të lëkurës dhe mukozës së gojës, fytit, hundës, syve, po ashtu në rregullimin e tretjes së ushqimit, pastrimin e rrugëve urinare nga jashtë dhe brenda, kundër hemorroideve. Është mirë që çaji nga kamomili ta pini pa përdorur shtesa të sheqerit ose në sasi më të vogla, ndërsa është ideal nëse ëmbëlsohet gjithashtu me një lugë mjaltë. Çaji i kamomilit është një produkt fantastik që mund të japë lehtësime edhe kundër problemeve të pagjumësisë. Përdorime të tilla të çajit të kamomilit do të japin rezultate të mira në shëndetin tuaj dhe do të trajtojnë një sërë komplikacionesh. Ndaj, mund ta konsumoni të paktën një gotë çaj kamomili çdo ditë edhe për të përmirësuar cilësinë e gjumit dhe të lehtësuar gjithashtu problemet që kanosen për stomakun dhe shëndetin tuaj.